Teuta Basket e Durrësit është tani në ditën e fundit të përgatitjeve para ndeshjes me Flamurtarin. Ndeshje kjo e vlefshme për javën e dytë të kategorisë superiore të kampionatit kombëtar të basketbollit. Loja e zhvilluar në ndeshjen e parë ndaj Tiranës, pavarësisht humbjes, i ka dhënë zemër skuadrës, pasi ajo u paraqit mjaft mirë dhe zhvilloi një përballje cilësore. Kjo ndeshje e dytë do të luhet në pallatin e sportit Ramazan Njala në Durrës, ku një faktor i rëndësishëm do të jetë edhe mbështetja e sportdarësve. Lojtarët kanë besim se ata do t'i arrijnë objektivit të vendosur për këtë ndeshje të radhës. Lidhe me ndeshjen me Tiranën, besoj që kemi realizuar një ndeshje gjithë të mirë, si në faktin që ekipi është i konsoliduar, kemi bërë një lojë gjithë të mirë gjithë bashkë duke qarkulluar topin, dhe në pjesën e tretë besoj që pati një ngërsh nga ana ekipit, po që besoj që diçka që do jetë diçka që besoj që do ketë zgjidhje në vazhdimsi, duke qenë se ekipi është i sapërformuar. Në lidhje me ndeshjen të shtunës me Flamurtarin, besoj që jemi duke bërë një stërvitje shumë të mirë gjatë gjithë javës. Kemi një skuadë që duhet ta vlerësojmë për atë që është dhe besoj që do paraqitemi në mënyrë të fituar ndeshjen. Po punojmë tërë javën për ndeshjen me Flamurtarin, nuk është se ka një ekip të mirë, por nuk duhet në vlerësuar nga skuadra jonë. Duke parë ndeshjen me Tiranën që ishte e mirë, them se do ja dalim mirë edhe me Flamurtarin këtë javë. Ndeshja po përgatitet shumë mirë nga ana jonë. Jemi duke u përgatitur gjithë javën intensivisht me fal stërvitjes së profesorit dhe shpresojmë që do të marrim një rezultat pozitiv. Është vështirë Flamurtarit për ne? Çdo ndeshje është e vështirë, do përqendrim maksimal dhe shpresojmë t'ja dalim. Po besoj se mund të arrijmë një fitore. Në ekipi jonë është po përgatitet në shumë cilësore. Flamurtari është ekip që ne pretendojmë ta kapim si neshe, do me thënë, ta fitojmë. Objektivat janë finale, kështu që Flamurtarin mendojmë që ta... Çdo ekip është i vështirë në qoftë se nuk vlerësohet si duhet, po me cilësit që kemi në ekip besoj që neshe do fitohet, do dalim me sukses. Ndërkohë dhe trajneri Gjelal Kalaja ka besim tek djemt, pasi loja e tyre ka ardhur në rritje e në përmirësim të vazhdueshëm. Me të vërtetë kena bënë një ndeshje shumë të mirë. Të vjen keq sepse nuk arrit me fitoren, por kjo nuk është gjithçka. Shifet diferenca dhe puna që jeni duke bën nga ditë në ditë ka një rritje të çdo lojtarit. Kjo që më jep mua satisfaksion për punën që jeni duke bërë. Dhe objektivi për ndeshjen e shtunës është me bën një ndeshje më të mirë se sa Tirana që ne ta fitojmë këtë ndeshje në absolute. Objektivat dihen, ne duhet të hyjmë në play-off, duhet fitojmë ndeshje që duhet më fituar. Me këto mangësi që kemi, por ne jemi duke përgatitur dhe duke punuar shumë seriozisht. Dhe për këtë falenderoj gjithë lojtarët se janë duke bën gjithçka në dispozicion të skuadrës. Këtë sezon Teuta Basket e Durrësit luan në kategorinë superiore të kampionatit kombëtar të basketbollit mes 6 skuadrave më të mira të vendit. Ky sezon do të zhvillohet në 4 faza, ku secila nga skuadrat do të luajë 20 ndeshje. Objektivi i Teuta Basket është që të kalojë në fazën e play-offit të finaleve. Objektiv që skuadra mendon se do të arrijë.